U komandanti i këforit Ozgan Ullutash sot në Beograd është takuar me shefin e ushtrisë Serbis Milan Mojsilovic. Forcat e armatosura të kësaj të fundit kanë njoftuar se në takim është diskutuar për situatën e sigurisë në Kosovë dhe për bashkëpunimin mes ushtrisë serbe dhe këforit në detyrën e përbashkët për krijimin e një mjedisi të sigurt. Aty po ashtu fol edhe për veprimet e ndërmarra nga forcat e armatosura të Serbisë dhe nga forcat ndërkombëtare në Kosovë për vëzhgimin gjendjes në teren për analimin e krijimit të ndonjë krize dhe për të ofruar përgjigje efikase në rast se siguria kërcënohet. Forcat e armatosura serbe thanë se situata e sigurisë në Kosovë është jo stabile dhe e ndjeshme. E dirisa në veri po protestohet, kompania që mori tenderin për përcaktimin e kapacitetin mbajtës të strukturës së urës me ngarkesa testuese po vazhdon punën. Madje dy ministra, ai punës të mbrëmshme Gjelal Sveçla dhe i administrator